cili është qëllimi i këtij revolucioni? Qëllimi i këtij revolucioni është përmbysje monizmit të bazuar në krimin, në drogën, në vjedhje dhe plaçkitin e shqiptarve. Kur në histori një njeri nuk ka vjedhë këtë kombë si të ka vjedhë Edi Rama me organizatet e ti kriminale. Në një kohë që ju për cilë një fëmit jashtë për kafshatën e gojës, kryeministri Shpirt Ligë i pa shpirt dhe shpirt kazëm vendos prapa kësaj ndërtese vazon 4 milion euro. Të mjaftuash me kjo për të ble ilaçet një muaj të gjithë pensionistët shqiptar. Në një kohë kur ju gzimet familjare, dasmat, ditindjet, festa tjera, me zi, i gëzonin se nuk keni para. Ky krim minister shetit me avionin e ti, në dispozicion, me dhumb gjumi, drekon dhe darkon, me 10.000 euro, shpenzon me fluturime, 22 milion euro. Po këto 22 milion euro, 4 milion euro, 10.000 dolar dreka janë para, janë vjedhje xhepi për këtë. Sepse vjedhje tjera janë vjetra, qindra herë më të mëdha. Firmos 420 milion euro për djeksa që se ekziston asnjë. Vjedh si pas kontrolit lartë të shtetit 122 miliard lek që mjaftoj në 9 muaj, që mjaftoj për të rritur me 130% rrogat e gjithë shqiptarve. Plaçkit dhe vjedh, portin e Durrësit, Sëpaku, 4.5 miliard, pasurin më të çmuar të Durrësit dhe shqiptarve. Por nuk është vjedhje e parave. Problemi më i madh i këtij hajdutit papërmbajtur.